Ju përshëndes të gjithëve shikues nderuar, jemi së bashku në këtë flesh informativ dhe sigurisht që në fillim do të përqendrohemi tek vizita e kryeministrit shqiptar Edi Rama në Athinë, ashtu sikur se ishte parashikuar, do të mbahet sot në orën 11 në Pallatin Galazi në kryeqytetin grek. Fillimisht do të kemi një lidhje me gazetaren ton Fiorella Beleshi, e cila ndodhet atje dhe gjatë gjithë ditës së sotme do na përcjell këtë takim të kryeministrit Rama me të gjithë emigrantët shqiptar. Në fillimisht do të diskutojmë së bashku, Fiorella, mirëmëngjes, për atmosferën, se si është ajo në prag të nisjes së këtij takimi. Mirëmëngjes nga Athina, jemi pikërisht pranë stadiumit Galaci, pranë sallës Christmas Theater, ku do të mbahet takimi i ditës së sotme të kryeministit Edi Rama së bashku me shqiptarët, por përveç se kryeministit do të jenë përfaqësues i anëtarë të qeverisë, gjithashtu edhe kryebashkiakët e majt, eksponentë të Partisë Socialiste, nga sekretarët, të cilët kanë ardhur që ditën e djeshme, kanë qenë këtu për të marrë me detajet e fundit të organizimit. Në këtë moment po vijnë të shqiptarët nga Athina, të cilët do të marrin pjesë pikërisht në këtë takim të zotit Rama, i cili pritet të nisë në orën 11, por Adysinën ka mësuar që deri në këtë moment kryeministri Rama ende nuk është nisur nga Tirana për të fluturuar drejt Athinës, pasi edhe pse ishte parashikuar që do të mbërrinte në 9:30 këtu në sallën Christmas Theater të stadiumit Galaci, ende nuk është nisur avioni i cili do të sjellë si zotin Rama, gjithashtu edhe stafin e tij dhe anëtarët e qeverisë, të cilët do të jenë të pranishëm, por duke kujtojmë që i gjithë fluturimi të paktën në linjë normale zgjat rreth 50 minuta dhe zoti Rama nëse do të nisë në këtë moment do të arrijë që të jetë në 11 pikërisht për të nisur edhe aktiviteti tashmë i lajmëruar. Vetë ai me një video të shpërndarë në rrjetet sociale në Facebook me zorbën greke ka kërkuar dhe i drejtuar gjithë shqiptarëve që pas pak do të takohemi të gjithë së bashku. Duhet të them që masat e sigurisë janë të larta, por vetë autoritetet greke kanë vendosur rreth 1000 forca policie për të siguruar rendin dhe siguruar qetësinë dhe mbarvajtjen e këtij aktiviteti të ditës së sotme. Gjithashtu edhe në hyrje përpara se të shkojnë në sall, të gjithë shqiptarët do të duhet të kalojnë në kontrollin për të patur edhe sigurinë që pastaj të futen në sall. Dhe nga ana tjetër, ju themi, kemi parë dhe forcat të sigurisë, përveç efektivëve të policisë, sigurisë të cilët janë të pranishëm pikërisht në oborrin e këtij amfiteatri të stadiumit për të garantuar deri në momentin që të gjithë do të jenë brenda në sallë për të nisur dhe aktiviteti. Do të jetë një aktivitet i cili do të fillojë me argëtim, pas do të jenë tre artistë shqiptarë, të cilët do të performojnë përpara shqiptarëve dhe duhet të themi që e shumica prej tyre, të paktën të rit apo familje që kanë ardhur me fëmijët, ka qenë kjo një shtys për të qenë ditën e sotme të pranishëm në këtë takim, ku do të jetë Noizi, do të jetë Ylli Baka dhe Era Rus. Si ka pasur edhe negociata për të pas këngëtare shqiptare, me origjinë shqiptare, por që jeton në Greqi dhe performon në Greqi, Elena Ferreira, por për shkak se ajo ndodhej në Suedi, nuk ka arritur dhe nuk kanë arritur dot që të krijojnë një marrëveshje për të qenë pranishme që të këndojë dhe performojë sot përpara shqiptarëve. Nga ana tjetër pritet që të flasin edhe kryeministri Rama, por gjithashtu sekretari i përgjithshëm, po dhe përfaqësues të emigrantëve shqiptar, ndërkohë kryebashkiakët e majtë, të cilët kanë rritur këtu në Athinë, do të jenë të pranishëm, por jo vetëm për të qenë si prezente në sallë, por do të shpërndajnë edhe disa çmime të cilët do të jepen shqiptarëve të cilët kanë kontribuar si për të dyja vende, si në Greqi gjithashtu edhe në Shqipëri, në shenjë krenarie dhe mirënjohje. Kjo është për të paktën përsa i përket të gjithë agjendës së ditës së sotme. Nga ana tjetër, përveç takimit me shqiptarët, zoti Rama do të ketë takim dhe me anëtarët e Partisë Socialiste, ku edhe në për shkak të fushatës së rienergjizimit të kësaj force politike, do të flasë për akademinë politike, por gjithashtu edhe përsa i përket ndarjes së kartave të reja të antarësimit që më pas të shkojnë drejt kongresit, por shfrytëzon dhe këto takim për të patur edhe takime për të ushtruar dhe funksionet e tij si kryetar i Partisë Socialiste. Mirë, Fiori, sigurisht që ke patur kontakte edhe me emigrantët. Fillimisht, a ka edhe shqiptar të ardhur edhe nga qytetet të tjera të Greqisë përveç Athinës? Pra le të themi, kryeministri Rama a ka mbledhur shqiptarët anë mban Athinës në kryeqytetin grek në këtë takim? Dhe një pyetje tjetër për t'i bashkangjitur të dyja së bashku. Çfarë presin shqiptarët nga kryeministri Rama? Përveç se do dëgjojnë këngë, do argëtohen, do të gjojnë në fjalimin e kryeministrit Rama, por çfarë presin ata?
Duke të pak në bisedat e ditës së djeshme, të flasim për ato se çfarë kemi biseduar ditën e djeshme fillimisht me shqiptarët të cilët jetojnë këtu në Athinë dhe kanë një rol aktiv për sa i përket dhe komunitetit shqiptar. Sipas tyre ka nisur të gjitha nga të gjitha qytetet e Greqisë për të mbërritur sot të pak në ata që kanë patur mundësinë përveç ato që ndodhen në Athinë dhe në rrethinat e saj për të mbërritur dhe për të qenë pranishëm. Pavarësisht se MOO të pak të nuk shprehet publikisht për të treguar një forcë, është zgjedhur një stadium tek sallat e lojrave olimpike, të lojrave me dorë, për të patur dhe një shfaqje për të treguar që do jetë janë shqiptarët, janë të shumtë në numër në Greqi dhe për këtë arsye do të jetë edhe një faktor. Nëse do të jetë edhe faktor me votë, kjo mbetet për të parë. Kjo të paktën nga ana e politikanëve ditët e fundit është kërkuar që të qëndrojnë më të qetë për sa i përket deklaratave dhe mos bien prej provokimeve edhe nga mediat greke, por edhe nga deklaratat e politikës këtu në Greqi, të cilët vetë kryeministri Elene ka cilësuar si të parakoshëm, por nuk kishte mundësi ta ndalonte. Nga ana tjetër duhet të themi që kemi parë shumë qytetarë shqiptar të cilët kanë mbërritur ditën e sotme përveç së flamurit kombëtar, kishin veshur dhe bluza me fytyrën e kryeministrit Edi Rama dhe shikonin si një moment që duhet të bashkëbisedojmë me zotin Rama, pavarësisht se jo të gjithë do të kenë mundësi të flasin, por unë do të kem mundësi që edhe në këtë moment që po flasim, të pyes ndonjë nga shqiptarët të cilët kanë ardhur takim. Përshëndetje, nga vini? Unë vi këtu nga Athina. Çfarë kërkoni sot në këtë takim? Ne kërkojmë Partia Socialiste të jetë në krye gjithmonë, të na ndihmojnë neve për të gjitha problemet dhe hallet që kemi këtu në Greqi, edhe të votojmë. Doni të votoni nga këtu ku jetoni? Nga këtu, bravo. Mendoni që do të bëjë realitet kryeministri Rama? Pistevo po, po. Çfarë do të thotë? Do të thotë që ajo Pistevo do të realizoj. Keni ardhur vetëm, keni ardhur me familjen? Me familje, vetëm, me shokë, oti, qa kemi rrethet? Jeni organizuar për ta? Jo organizuar, jo. Kush do vjen, kush nuk do, nuk vjen. Bruna, shikojmë që të qytetarët janë të kujdesshëm kur bie fjala nëse janë organizuar apo jo, të intimiduar ndoshta edhe për shkak të gjithë jonës që ka bërë ky takim në Greqi, duan të tregojnë të gjithë që jo, nuk kemi të organizuar, por kemi ardhur vetëm me dëshirë dhe secili ka marrë rrugën për të mbërritur këtu te stadiumi e Galaci. Duhet të thonë që problematikat kryesore, me të cilat kemi diskutuar, por edhe në këtë moment u bën të paktën e shprehë zotëria për sa i përket votës së emigrantëve, është një nga momentet të cilat shqiptarët duan, sidomos ata që kanë vite jetojnë dhe kontribuojnë remitancat në Shqipëri në ekonominë shqiptare, duke çuar remitancat në vendin am dhe ato e kërkojnë, por pavarësisht kësaj, siç e thash edhe pak më herë, do ta kenë të vështirë që ti bëjnë me zë këto kërkesa ditën e sotme, pasi nuk do të kenë mundësi të gjitha ta bëjnë një format dialogu. Nga ana tjetër është njëja e pensioneve, është një nga shqetësimet kryesore të shqiptarëve që jetojnë në Greqi, të cilët kërkojnë me ngulm, pavarësisht se nga komunikimi që kemi patur ditën e djeshme, shqiptarët që jetojnë prej vitesh dhe kanë edhe lidhje apo kanë kontakte si me qeverinë shqiptare gjithashtu me ato greke e shikojnë të vështirë të realizojnë. Njëjën e patentave është një tjetër pikë të cilën do duan që qeveria shqiptare Tirana zyrtare dhe Athina zyrtare të bien dakord dhe ta njohin, por kjo të paktën sipas zburimeve për sa i përket njohjes së patentave mund të ndodhë deri në ver, por mbetet për të parë si do shkojë gjithë secilia politike. Nga ana tjetër, për sa i përket problematikave, ato duan në përgjithësi të paktën si një perceptim i përgjithshëm për sa i përket të gjithë shqiptarëve, duan që të ndihen të vlerësuar nga vendi, nga dhëu i tyre, edhe pse jetojnë në këtu në Greqi dhe nuk duan që të ndihen vetëm të jenë të pranishëm në këtë takim, pavarësisht se edhe mediat greke, të cilat janë të pranishëm me shumicë, të paktën janë të shumtë në numër ditën e sotme këtu në përpara se të hyjnë në stadiumin Galaci, të cilët janë të interesuar, madje pyesin dhe emigrantët se pse kanë ardhur, çfarë kërkojnë ditën e sotme, nëse kanë ardhur për Partinë Socialiste apo kanë ardhur për qeverinë shqiptare, dhe ky interes i lartë tregon që edhe shqiptarët duket se ju intereson apo se ju shkon për shtat tashmë për të kërkuar data që të jenë faktor. Një tjetër detaj që duhet të themi, Bruna, në sallën që do jetë brenda do të jetë përveç flamurit shqiptar, ai bashkimit evropian, do të jetë i pranishëm edhe flamuri grek, dhe në këtë moment mendimin e operatorit të Dritaga do t'i bëjë të
mundur pasi kanë vendosur një monitor edhe jashtë sallës, ku shikojnë që disa prej emigrantëve janë ulur, por gjithashtu dhe organizatorët, të cilët qëndrojnë të gjithë në kom për të patur dhe shqetësimi i tyre. Të paktën këtë ditë ka qenë nëse do të mbushet salla apo jo. Do të jenë tre flamurit edhe si një shenjë tashmë nga ana e zotit Rama që nuk vi për të ndikuar për votën apo për sa i përket Fredi Belerit, dhe do jetë ky një imazh apo një simbolik për të përçuar një mesazh që do të jenë së bashku në krah mes flamurit, në mes do të jetë flamuri i Bashkimit Evropian, flamuri shqiptar dhe flamuri grek. Po. Mirë, në fakt është një takim i mirë organizuar me edhe në detaj, sikurse e shohim edhe nga këto pamje. Fiori, në fakt për sa i përket pritshmërive asaj që do t'i the se çfarë presin qytetarët shqiptar, që është vota apo është patenta, këto dhe të tjera çështje të cilat ata do donin të ngriheshin në këtë takim, kjo mbetet për t'u parë nëse do të ketë një alternativë, nëse nga ana e kryeministrit Rama gjatë fjalimit të tij nëse do t'i përmend ato, apo thjesht do shërbej ky takim për të shpalosur përparimin e Shqipërisë gjatë këtyre viteve në kuadër të projektit Shqipëria 2030. Kjo mbetet për të parë se si do të jetë, ku do të fokusohet fjalimi kryeministrit Rama. Do të kthehemi sërish së bashku për të prekur edhe një pikë tjetër, por fillimisht do doja të risjellim edhe një herë në vëmendje një prononcim të kreut të shoqatës emigrantëve Arben Çani, të cilën Fiorella e ka intervistuar dhe juftë ta ndiqni. Pse duhet ky takim në 12 maj këtu në Athinë? Çfarë kërkoni ju apo çfarë simbolike ka ky takim i shqiptarëve me kryeministrin e vendit tam? Ne as shtetas i shqiptarë në Greqi nuk takojnë kryetarin e Partisë Socialiste, por takojnë kryeministrin e Republikës së Shqipërisë zotin Edi Rama. Është një krenari për ne as shtetas si emigrant, të cilë për shumë vitesh në Greqi, hera parë që vjen një kryeministër dhe na bashkon, na bën kokë me kokë për të festuar ose për të mbajtur fjalimin apo për të transferuar fjalën tonë në këtë shtet ku jetojm prej vitesh. Ju zoti Cani, sa vite keni që jetoni në Greqi? Kam 32 vite të plota. Nuk do doni që të votoni nga Greqia për të votuar në Shqipëri? Është diçka që cilën e kemi kërkuar prej vitesh. Edhe vazhdim ta kërkojmë dhe do ta kërkojmë. Kjo është një këmbgulje të cilën jo vetëm unë, por të gjitha të shtetës që janë rezident në Greqi, edhe mbar diasporën e kanë dëshirën më madhore të përvotuar në vendin ku jetojnë. Do ja kërkoni zotit Rama ditën e nesme kur do jeni edhe për Ballti? Është një kërkesë e cilën kemi kërkuar vazhdimisht, qoftë nëpërmjet përfaqësuesve të tij, nëpërmjet ambasadës, qoftë në samitet e diasporës apo me shkresat tona. Është një kërkesë e parë e cilën do të kërkohet nesër. Edhe për shkak të pozicionit tuaj që jeni kryetari i shoqatës së emigrantëve të shqiptar këtu në Athinë, keni pasur mundësi të takoni politikanë zyrtar. Pse nuk bëhet e mundur vota e emigrantëve? A kanë frikë politikanët në Shqipëri pavarësisht të majtës apo të djathtës nga vota juaj, nga vota e shqiptarëve që jetojnë në diasporë? Është diçka që kemi të kalorur që tari është një votë të cilën nuk blehet dhe nuk shitet me lekë. Është një votë të cilën nuk korruptohet. Dhe vota e migrantit është një votë evropiane, një votë demokratike. Kam frikur sepse çdo parti politike, qoftë e majtë apo e djatha, ja ka frikën votës e migrantit, sepse nuk mund ta korruptoj, është një votë e pastër. Çfarë probleme kanë komuniteti shqiptar në Greqi? Jo thjesht në politikë greke, por ndoshta edhe për shkak se ka mungesa disa marrëveshjeve që mund të bëhen mes dy qeverive, mes Athinës dhe Tiranës. Pushtet është për paketë ekonomike, për testime të historisë gjeografisë dhe shumë e shumë tjera me qëllime të tilla, domethënë raciste, për mos e përmendur se si shtet shqiptar. Pastaj dalim tek sigurimi shoqërore, dalim tek pensionet dhe shumë e shumë pika tjera. Çdo krizë politike që kalojnë dy shtetet e vuan shtetësin shqiptare Greqi. Është si puna një familje kur ka probleme me një beprindrit, gjithmonë e vuan fëmia. Siç jemi në shtetin grek, të cilën ju themi këtyre sepse edhe ne kemi një vështirësi shtëpia dhe interesohet për neve. Por sa i përket kandidimit të Fredi Belerit, si është atmosfera apo si është qëndrimi i komunitetit shqiptar për sa i përket këtij kandidimi, i cili është në listën për eurodeputet që mund shkojë nga burgu në Brukselë? Ashtu siç e përmenda më përpara që nuk intereson komunitetin shqiptar fare politikat e dy shteteve, është i njëjti qendrim edhe për drejtësinë e shtetit tor apo drejtësinë e shtetit grek. Është një diçka që përket drejtësisë tonë dhe nuk na takon ndërim asun apo as kryeministri do kërkojë të mos vendosë dorë në këtë pjesë. Le të bëj punën e tij drejtësia dhe kur dali vendimet drejtësi pastaj logjikohet gjërat. E kisha në fjalën, a mund të ketë vota shqiptare që mund të shkojnë për Fredi Belerin? Nuk mund të flas, no comment. Gjithashtu.
Ngrihemi sërish drejt për drejt me Fiorella Beleshin, gazetaren tonë e cila ndodhet në Athinë për të përcjellë gjithë dinamikën e takimit të kryeministrit Edi Rama me emigrantët shqiptar. Në orën 11 është njoftuar nisje zyrtare, megjithatë mbetet për të parë se kur do të nisë, përderisa sikurse na tha dhe gazetare jon, kryeministri Edi Rama ende nuk është nisur nga Tirana. Do ta shohim në vim Fiorella, atëherë edhe një herë së bashku. Kanë lidhur energjinë. Po, si që thash pak më herët, ka qytetarë shqiptarë të cilët vinë në këto takim, të cilët kanë vendosur bluza me flamurin shqiptar, por dhe me kryeministin Edi Rama. Pse pikërisht ky dekor apo këto bluza me këtë mbishkrim? Sepse është patriotike dhe është e vetmja mundësi për të ecur përpara Shqipëria. Për çfarë keni ardhur sot? Kam ardhur në mbështetjet e Edi Ramës. Nga keni ardhur? Nga Athina? Nga Tepelena. Keni ardhur nga Tepelena sot? Po. Çfarë do kërkoni, apo e keni thjesht si mbështetjen e qeverisë shqiptare, kur jemi në një vend të huaj ku edhe ka patur probleme, si për shqiptar gjithashtu për diplomatë? Nuk kam çfarë kërkoj, sepse po e shikoj ndryshimin me sy. Faleminderit, ju nga vini? Edhe unë nga Tepelena. A keni ardhur në mbështetje të zotit Rama? Po, thjesht për gjërat që ka bërë. Po, keni njerëz që jetojnë këtu në Greqi? Po, kemi njerëz. A mendojnë ata që duhet të mendojnë të kthehen në Shqipëri, pse nuk kthehen? Ku në Shqipëri? Pasi është momenti i përshtatshëm për të kthehen. Shqipëri ka edhe në Amerikë janë 16 milion italian. Tani bie që të kthehen ata të vënë në Itali. Çdo njeri shikon çefin e vet. Faleminderit. Asaj që shikon Bruna kanë ardhur dhe nga Shqipëria për të marrë pjesë ditën e sotme në takim. Një detaj që ne kemi thënë, për shkak se duhet të themi që A2CNN ka mbërritur në Athinë ditën e shtunë në mëngjes dhe si avioni gjithashtu edhe në ambientet të ndryshme në kryeqytetin grek kemi parë eksponent të Partisë Socialiste gjithashtu së bashku me shoqërues të tyre, të cilët ishin prezente dhe për të marrë pjesë në këtë takim, edhe për shkak të thirrjeve që ka bërë zoti Rama për të mbërritur dhe për të qenë këtu për të bashkuar të gjithë këtij aktiviteti, jo vetëm nga Athina, jo vetëm shqiptarët që jetojnë në Greqi, por edhe qytetarët të cilët kanë ardhur nga Shqipëria për të shoqëruar zotin Rama në të gjithë nisën të tyre. Po, përveç shqiptarëve nga Shqipëria apo edhe nga Greqia, vet Rama me kë do të niset nga Tirana? Me antarët e kabinetit qeveritar, të cilët do të jenë të pranishëm, të cilët do të vinë me fluturimin që zoti Rama do të kryej, nëse nuk ka nisur ende fluturimi deri në momentin që ne jemi në komunikim së bashku. Më njoftoi Fiorella që është nisur Rama nga Tirana. Po, dhe nuk do të jetë, besoj që përpara orës 11 zoti Rama do të jetë këtu në Athinë, pasi dhe aeroporti është afër stadiumit Galaci, për të mbritur dhe për të bashkuar të gjithë shqiptarëve, të cilët duhet të themi që prej orës 9, ku ne jemi të pranishëm, gjithmonë flasim me orën lokale greke, pasi në orën 9 kanë qenë të pranishëm të gjithë shqiptarë për të ardhur për të bashkuar me gjithë pjesën tjetër, pasi duhet të kalojnë dhe kontrole. Zoti Rama do të jetë i pranishëm me anëtarët e kabinetit qeveritar, ndërkohë kryebashkiakët kanë ardhur që ditën, kryebashkiakët e majtë kanë ardhur që ditën e djeshme pikërisht për, jo vetëm për të marrë me organizimin, pasi do të shpërndajnë dhe disa çmime, por edhe për shkak se duhej që të lëvizin apo të merreshin pikërisht me grupet e tyre organizatore, pasi të përvese takime shqiptarë të tyre, takime Partisë Socialiste, për të patur dhe për të siguruar që emigrantët do të ishin të pranishëm ditën sotme dhe të mos ishte, pasi që duhet të themi Bruna edhe nga kontaktet që kemi pasur me organizatorët, ka patur një stres përsa i përket të gjithë i takimi, jo vetëm për shkak se ftesa zotit Rama adresën e publikoi vetëm në fund, për shkak edhe të gjithë peripecive që kanë pasur, por edhe për stresin se nëse do të vinë, nëse do të mbushet salla, nëse shqiptarët të cilët kishin dhënë fjalën e tyre që do të ishin të pranishëm, do të arrinin që të ishin sot me zotin Rama në këtë aktivitet, tashmë prej kohësh të anëngjuar dhe të me shumë polemika të shkaktuara. Në fakt po. Dhe përpara nisjes për në Athinë, kryeministri Edi Rama ka dhënë një prononcim edhe për mediat greke, konkretisht për Kafi Merini, ku ndër të tjera ka thënë se kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis është kryeministri i Greqisë, është një mik të cilin unë e respektoj shumë. Gjithashtu ai ka thënë se Mitsotakis, kryeministri grek që është më shumë se çdo paraardhësi time të cilin ka punuar, është vërtet interesuar për forcimin e marrëdhënieve greko-shqiptare.
Gjithashtu, Rama ka thënë se plani për fjalimin e Tinathi nuk përfshin asgjë për rastin e kryebashkiakut të zgjedhur të Imarës, i cili ndodhet në Burg Fredi Beleri. Duam ta bëjmë drejtsinë të pavarur nga pushteti politik për herë të parë që kur Shqipëria shpalli pavarësinë nga Perandoria Osmane, ka thënë ndër të tjera kryeministri Edi Rama përpara nisjes turit të tij krenar për Shqipërinë. Dhe ndalesa e parë është Athina. Fiorella, e vazhdem dhe pak së bashku për të prekur edhe një çështje të fundit. Edi Rama ka thënë që sigurisht që çështja Beleri nuk do të preket në fjalimin e tij. Megjithatë, a ka shqetësim për mesazhet që do të përcillen aty për tonet të forta nacionaliste që mund të ketë ky takim? Si e ke parë atmosferën nga dita e djeshme deri më sot, referuar pak edhe mediave greke? Duhet të themi që dy ditët të fundit mediat greke kanë qenë më të qeta përsa i përket pikërisht të këtyre polemikave të shkaktuara. Edhe nga deklaratat nga ana e politikanëve grek, nuk ka pasur deklarata përsa i përket këtij takimi të zotit Rama me shqiptarët. Duke që rrugët diplomatike dhe shkëmbimi i informacionit mes njerëzit ka funksionuar dhe ka shërbyer që të qetësohet pala greke që nuk do të ketë një ndikim nga ana e kryeministit shqiptar për votën e emigrantëve për të ndikuar tek zgjedhja e eurodeputetëve në 9 qershor për Parlamentin Europian. Dhe nga ana tjetër, edhe pala shqiptare duhet të themi është i ka marrë të gjitha masat që të mos ketë shqetësime të tilla apo mos ketë një fjalim që ndoshta zoti Rama të mos u drejtohet apo mos nuk kuptoi apo të përcjellë mesazhe. Duhet të them Bruna që vetëm pak më parë kam diskutuar edhe me prefektin Gjirokastrës, i cili është një nga politikanët i cili ka marrëdhënie të mira dhe është një eksponent i cili ka marrëdhënie të mira si me qeverinë shqiptare pasi është zgjedhur edhe prefekt Gjirokastrës por dhe me qeverinë greke. Dhe ajo treguaj kujdesin momentin kur ne pyetëm nëse pse është konsideruar si provokim nga politika apo nga kryeministri grek vizita e zotit Rama, ajo kujdes ta nënvizonte që nuk e ka cilësuar provokim, por e ka cilësuar të parakoshëm dhe duke që tonet e Tiranës zyrtare janë më të qeta që të mos i japin më shumë zë këtij shkëmbimi polemikash apo këtij shkëmbimi të paktën nga ana e politikës greke duke e cilësuar si të parakoshëm apo duke e cilësuar si papërshtatshëm. Por pavarësisht kësaj, në perceptimin e shqiptarëve është konsideruar nga ana vendimi kryeministit Rama, ato mendojnë që në komunikimin që kemi pasur sa mirë bëri që nuk ndryshoi mendje pavarësisht presionit nga ana autoriteteve greke për të mos e bërë. Dhe duke që ky vendim për ta mbajtur ditën e sotme takimin pikërisht në këtë vend me 12 maj është parë nga ana e shqiptarëve që jetojnë këtu si një vendim apo si një politikan vendimarës për zotin Rama. Por përsa i përket zotit Tavo, ai sa që tregoi paktën konfirmoi dhe ato që ka thënë kryeministri Rama për kathimerimin gazetën greke që sot nuk do të ketë lidhje mes këtij takimi të zotit Rama me shqiptarët me Fredi Belerin apo mes ndikimit për politikën greke. Por me interes do të jetë për të parë fjalimin, pasi aty përveç se mesazheve të drejtë për drejta që kryeministri mund të japë, më interes janë mesazhet që zoti Rama i përcjell nëpërmjet rreshtave. Mirë, dhe le ta ndjekim dhe prononcimin e prefektit të qarkut të Vlorës, zotit Tavo, të cilin e ka përgatitur gazetara jon Fiorella Beleshi. Vjen kryeministri i tyre, kuptohet, pritet këtë mesazhe nga kryeministri, mesazhe edhe për emigrantët, të cilët konsiderohen si ambasadorët e vlerave këtu në kryeqytetin Elen. Janë njerëz të cilët kanë kontribuar në ekonominë shqiptare në momente të vështira për vendin ton, pra në fillimet e demokracisë, sikurse kanë kontribuar dhe vazhdojnë kontribuojnë edhe në ekonominë greke. Zoti Tavo, ju konsideroni si një politikan që keni marrëdhënie të mirë si nga ana shqiptare gjithashtu dhe nga ana greke. Ky takim është parë si një provokim nga ana e kryeministit Rama për nga ana e kryeministit të Greqisë, për shkak se vjen në një moment që Greqia është në periudhë zgjedhore dhe elektorale për eurodeputetët, ku një prej tyre është dhe Fredi Beleri. Asnjëherë nuk është parë nga ana e kryeministit grek si provokim. Besoj e keni ndjekur deklaratën e tij. I parakoshëm është thënë, por ju siguroj që ky takim nuk ka asnjë lidhje me fushatën elektorale këtu në Greqi, sikurse e thash, është një takim me emigrantët, me diasporën, takim i cili nis nga Greqia dhe ka shumë kuptim të nisi nga kryeqyteti Elen, vendi ku ka lindur demokracia dhe do vazhdoj në shumë qytete apo kryeqytete tjera të Evropës dhe të botës.
Po data 12 maj është rastësi, pasi përkon me një vjetor në arrestim. Ju siguroj që s'ka absolutisht asnjë lidhje 12 maj para një viti me 12 maj në e sotshëm. Ju siguroj për këtë sepse jam dëshmitar dhe e di shumë mirë se si ka ndodhur. Ju e pa që dhe mediat greke janë të gjitha aty jashtë dhe ka patur jonë për para takimit për shkak të këtij takimi të zotit Rama me shqiptarët. Normalisht që do ketë jonë se po vjen një kryeministër një vendi fqinj që këtu në Greqi vjen të takojë me vjen të takoj me 10 ramira shqiptar, ndërkohë që dihet që në Greqi jetojnë pjesa më e madhe e emigrantëve shqiptar që janë të shpërndarë në botë. A mund të konsiderohet dhe ky takim dhe si mënyrë për të orientuar, për të ndikuar te vota e shqiptarëve për edhe një herë e ritheksoj, nuk ka asnjë lidhje ky takim me zgjedhjet europarlamentare që zhvillohen në Evropë dhe në Greqi. Krenar për Shqipërinë, po sa krenar duhet të jenë shqiptar që jetojnë në Greqi kur Partia Socialiste Qeveria që ka dhe majorancë në parlament nuk ja ka mundësuar votën për diasporën? Krenar për Shqipërinë, siç e shikoni dhe vet, janë të gjithë emigrantët për vendin e tyre. Nuk ka lidhje kjo me votën e diasporës, për cilën unë personalisht kam qenë partizan shumë vite para në antar i Komisionit Reformës Zgjedhore, ku e kam propozuar këtë gjë dhe shpresoj dhe besoj që të ketë një konsensus më të gjerë gjitha forcave politike në parlamentin e sotshëm për ta arritur këtë gjë, për ta ardhur këtë ditë, sepse e meritojnë realisht emigrantët. Kam të një pyetje tjetër duke parë konsideratën tuaj përsa i përket të dyja politikave, si në Tiranë gjithashtu e Athinës. Si e shikoni që Fredi Beleri mund të shkojë nga Burgu në Bruksel? Sot është dita e shqiptarëve këtu në Greqi, festa e tyre dhe nuk dua të lidh apo të ngatroj njërin çështje me tjetrën. Faleminderit. Mirë, Fiorella, atëherë ne përfundojmë së bashku këtu këtë lidhje që zhvilluam për të përcjellë gjitha detajet e para lidhur me këtë takim të pritshëm të kryeministrit Edi Rama me të gjithë shqiptarët që jetojnë dhe punojnë në Athinë. Në fakt, një pjesë e konsiderueshme nuk janë vetëm nga kryeqyteti, por edhe nga Shqipëria madje, sikurse na e pohuan vetë dy prej shqiptarëve të cilët ti intervistove. Do të jemi edhe në lidhje të tjera së bashku gjatë ditës në vazhdim. Të falenderoj.